Yom Lodh, Cobertito Folha, Lidhja Uzbekor, ja kinis para meje me pordh. 24 orë me ty kur gjo pa ndodh, se i kësi mirë veç kur bëjsha qërë. Ka ndodh me puth me thonë që du me zërë. Jom lodh me t'pos nga te me dasht kur je larë. Jom lodh me manzon venin shtratë kur se kisha ditë që pa ty ponina shumë rahat. Mos po ma joq ponina plak, pare kisha jep mu kom vet veç pak. Gjelozijat kalen histeri, tu me nu gjyshe kisha pi. Një tëf për deri sot kisha për mi, rëm po t'inglën e di. Mu marr me ty si me rrit një fmi, tesha tu t'ble se s'ki dit mungi. Me t'ashti pa dashni si bir p'alkol me pi. Ta është chill, man. Po du mu qu kur unë e du. Digitronin veçone me kontrolu, mengu kongën që ti smon me duru. Lazy mode vet mbod vet veçone me mu. Pizzën shtrat gjën e gat, filma erotik syza dilit thug life. Me dasht vetën faqen me ja kap, jetën me ja zgat. Me qit vetën dark ose me pi bira rat. Free like a bird, ponina tash, e marr vetën dur, avash avash. Një hupa tash nuk po muj mungi, mesin e kejt vashave e gjeta liri. Run po t'inglën e di, mu marr me ty si me rrit një fmi. Tesha tu t'ble se s'ki dit mungi. Me t'ashti pa dashni si bir p'alkol me pi.